kjo ka fillu, thot me bombardimet e NATO-s, me 24 mars. Edhe kemi pa bombardimet me fëmije, me krejti kemi këqyrë. Qatë moment ka shku mendja, kom thonë, u fitu liria. Tash aj që vdes, është problemi madhë. Me 25 qershor, 99-ës kam marrë në vend gjarës këtu, në këtë shtëpi, dhe e kem pa bunarin që është i rrafshum. Zemra ma ka thonë edhe shpirti që këtu mund të ketë varrezë masive. Kur erdhe në viri. Këtu, veç që i kështë pa borrosën viri. Toni tha. Kur e në Shqipërit, të goj rastin vërtit. I kemi borros, e kemi gjithë, të gjithë i kemi borros. Edhe pas ati rastit, po shumë një kohë, po filloj mësimi, edhe aty ka qenë i vështirësi e madhe, kur i mi në shkollë. Se vajza e vogël ka qenë ala në shkollë, aty ku kom punune. E madhe ja ka në gjimnaz, i të parë po e vogël. Këtu e në rastet, tani jemi majt vazhdimisht, janë arë vllazit, janë arë motrat, jam përmbajt. Jam përmbajt. Kur kom ardhur këtu, i kom pa senet më të çmueshme të vajzave. Librat, fletoret, çantën, ato ishin met. Kur u djeg shtëpia, librat që ndjeg, shumë interesante. Opshtu krejt kati o djeg i dyti me krejt, në qëtë vend ku i në konë, librat nuk ju ndjeg. Fletoret jo. Dhe pastaj sendet tjera të dveshjes. Edhim, ka kujtime, shumë kujtime që i kom të fresta ato, por librat i kemi morë, çantën e kemi morë, i kemi mbledh, i kemi tubu, dhe i ruajmë. Largum prej këtuit. Unë e kom di vetën shumë të lodhur. E kom di vetën një farë ndjenjë, si para ndjenjë, se diçka mund me ndodhë. Se isha qa që lodhur sa as me ecë nuk o mujtë. Si me ecë në gojë. Me në gjesë, baba po thëtë unë po du mu këthy, baba jam. Vira e me në nasal tha, edhe unë po du mu këthy, tha se i marrim do bukë, se s'ka kur kush bukë kur gjonë, s'di që bëhat. Qika aja madhja tha, dhe unë po shkoj me nanë në salë, me gjyshen. Aja vogla tha, pëse s'po m'len edhe mu, më shku. Tha se po shkon njomëza, po shkon Lindi Hana edhe une. Tha shpo dhe ti hajt.
Hajde, veç keni kujdes, kur vjen traktori, hip një traktor, e hajde, kthenu. Atu janë ardhë këtu, unë sillu, del her me një farë bregu, këqyrë që ka po bëhet, del anej traktori me do tisha, me do që kishin qikat për i këtujt. Kur traktori, për vetja personin isën, thash isë ku meten qikat. Ta qikat meten me në nënsar disat i pjek edhe i bukë dhe munis. Jënë hy forcat e Serbisë fashiste të ushtrisë edhe me paramilitar, edhe militar serb, kanë hynë këtu dhe e kanë po tymin që po del të kjo shtëpi. Dhe kur kanë hynë studenicë, e jënë përqendruar në këtë shtëpi që mundet të ketë formacionit të ushtrisë limitare të Kosovës. Se me breshri të armëve më të rona që kanë gjujt në këtë shtëpi dhe janë shajet, janë betë shajet enda asaj dite, si dëshmi që për krimin që e kanë bërë. Dhe këtu kur janë po që janë vetëm gra dhe fëmijë dhe një burr i moshës 80 vjeçare, 82 vjeçare aty, atëherë i kanë morë edhe i kanë pushkatu për mi hub gjurmët, i kanë gjujt në bunar të gjithë. Po tash, thosha, ndoshta nuk e kanë bërë gjithat krem, apo din krejt me i vra, me i pushkatu, krejt përsa afrë, i kanë pushkatu dhe i kanë gjujt në bunar. Tash të mërë me men, perimetri i bunarit është 1 metër, me i gjujt 10 vetë aty, dhe me eksplodu bunarin, a di qka mundet, qëfar pasoja mundet me pas. Atë e konë katastrofale. I kemi ndëgju bombardimet që kanë qenë ashtë të fuqishme, na të gjithë jemi strehu 50 antarë të familjes një podrum, jo dha që ma të gjithë i ka zënë. Po sot podrumi është një ashtu, sot përmirësu kur gjonë, Hala-Aty në diçka, një jakne vjetër, tash të pëdjeta është e vajzës ime, apo mos është edhe imja. Kjo shtëpi kryesisht është ndërtuar prej vllaut tim, ai është në botën jashtë në Gjermani. Edhe nga dëshira e madhe për me pas një shtëpi për prindë ose për vëllezërit ose kurdo që t'jeton këtu, atëhera e ka ndërtu dhe kemi jetu këtu mirë, kemi jetu vetëm prindë të mi dhe na familjarët. Kujtimi hidhur s'harrohet kur. Këto janë vitet që na përcjellin çdo herë. Kanë kaluar 23 vite edhe njëjta gjë për ne. Kur vjen ajo ditë, si ajo ditë që ka ndodhur si sot, për ne është e njëjtë.